pa humbur kohë, le të mirëpresim dy kolege, kanë disa të përbashkëta në fakt, janë kolege, janë vajza të reja dhe të kam ngulë se njëra ka qenë si e dërguara syri televizion në dje në protest, të tjetra me vullnetin e saj si qytetare e lirë e këti vëndi. Fiona Çela dhe Rezarta Çausha janë në mëngjesin e sotëm të këne. Mirëmëngjes të dyja, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Përshëndetje të dyja, kënaqësi që ju kemi. Unë do të filloj me kolegen e syri televizion. Në fakt, të jap një panoramë të asaj që ndodhi gjatë protestës së djeshme. Ai ishte e njëjtë me protestën e disa ditëve më parë, pra si ishte pak a shumë protesta e djeshme, edhe pse ishte një ditë me shi, duhet thënë që pati një pjesëmarrje jo të vogël. Protestuesit shqiptar janë të ndjeshëm, janë si lulet, zakonisht heqin dorë kur ka shi. Në fakt, është e vërtet kjo që keni konstatuar e dukshme që edhe kushtet atmosferike ndikuan pak edhe në pjesëmarrjen e protestuesve. Duhet të thënë që në datë 6 tetor, të mërkurën pra kur zhvillua dhe protesta e parë, ka qenë një pjesëmarrje më e madhe e qytetarëve. Megjithatë, edhe pse në kushte atmosferike jo të favorshme, ka pasur një pjesëmarrje të konsiderueshme edhe ditën e djeshme kur u zhvillua kjo protestë, të paktën në fryma e protestuesve dhe personave të cilët ishin të pranishëm në protestë, duke se ishte shumë entuziaste, duke të ishte një revolt popullore vërtet për situatën aktuale që jemi duke përjetuar. Në fakt, ka pasur shumë të rinj, ka qenë numri të rinjve më i madh për numri që dominonte, po ashtu edhe të moshuar në protest, të cilët dalin për të kundërshtuar rritjen e çmimeve. Ndërkohë edhe të mërkurën pati protest, pra me datë 6 tetor pikërisht për të njëjtën arsye, por fakti i cili unë konstatoj dhe do doja në fakt që të vijë re edhe nga protestuesit, do ishte ajo vendosmëria që të vendosej një datë fikse për zhvillimin e protestës ose të zhvilloheshin çdo ditë. Kjo për faktin se disa protestues, të paktën edhe ato të cilët flasin publikisht, janë të mendimit që protesta duhen zhvilluar për ditë, përderisa kjo është një kauz dhe një situatë aktuale që na prek të gjithve, disa thonë do të zhvillojmë çdo të hënë. Pra dhe këtu mendoj duhet të ketë një duhet të jetë të një mendje të gjithë protestuesit që janë aty. Megjithatë, kauza është me të vërtet shumë reale dhe protestuesit, jo vetëm protestuesit në fakt, po edhe personat të cilët nuk marrin pjesë në protest për arsye të ndryshme, duket që janë të prekur nga rritja e ndjeshme e çmimeve, por ka qenë pikërisht rritja e çmimit të bukës që ka qenë e para që u pa të ndikonte dhe më tej kemi vijuar edhe me rritje të tjera çmimesh, siç ishte ajo energjisë elektrike, ajo e karburanteve, pra gjithë kjo situatë ka çuar edhe në një revolt popullore, e cila sipas meje të paktën duhet të ishte paksa më agresive. Megjithatë, kjo është mënyra që kanë zgjedhur edhe protestuesit, të cilët janë të pranishëm, pra vetëm të drejtojnë thirrje, por simbolika e ditës së djeshme ishte një gjetje shumë interesante, kanë qenë enët e kuzhinës Bosch, të cilat janë marrë për para kryeministrisë, diçka që simbolizonte se me çmimet që janë vendosur, qytetarët shqiptar nuk do të kenë para as të blejnë bukën e gojës. Dhe ky ka qenë pikërisht dhe hashtagu i protestës për bukën e gojës. Për bukën e gojës. Ndërkohë, Rezarta, donim nga ty në fakt një analizë e pam, atë që mund shihet dhe duhet shihet në ekran, do donim një analizë të profilit të qytetarëve që kanë qëndruar, sepse akuzat për këtë protest të paktën nga ata që nuk i kanë qeft protestat që organizojnë tjerët, kanë qenë të gjithë farllojshme nga fakti se ata që dalin aty nuk kanë halle direkte buke, edhe pse prekemi të gjithë dhe nuk e di kush nuk mos ketë halle buke në këtë vend, deri tek akuzat me teori konspirative, si do të ishte, le të themi, përshkrimi yt i protestës përveç atyre që pamë? Flavio, kjo është protesta e parë për mua që nuk dalë tamam si qytetare angazhuar, si qytetare që kam një vedije shoqërore, si qytetare që duhet të ndërgjëjsoj bashkë qytetarët e mi për abuzime, për shkelje ligji. Kjo është hera e parë që unë dalë sepse është diçka që më prek mua direkt dhe nuk ka nevoj për shpjegime dhe stëvollime në këtë radhe për t'i shpjeguar një publiku që të dëgjon dhe për të përfituar nga protesta, për t'i shpjeguar dhe për të vedisuar një publik për një problem që atë e prek, po ai ndoshta nuk e ndjen direkt. Në këtë rast ne na prek direkt.
un jam person që mbaja me rrog, kam familjarët e mi që varen nga pensioni, kam familjarët e mi që varen nga ndihma ekonomike, dhe kjo më prek mua dhe familjarët e mi më prek në mënyrë direkte, sepse nuk kemi thjesht një rritje të çmimit të bukës, kemi një rritje agregate të gjithë çmimeve, kemi një rritje të premtuar marramendse të çmimeve që është e frikshme sepse ne qysh këto dy javë kemi po e ndjejmë në financat tona. Kemi një rritje të karburantit, edhe ai ka qenë një nga çmimet më të larta, vazhdon të jetë një nga çmimet më të larta të karburantit. Po, vërtet. Që kjo është diçka që me të vërtetë na prek direkt. Sigurisht që ka një pjesë aty që janë aktivistë dhe ndjejnë një përgjegjësi qytetare që në këto rast dalin dhe të mbështetin, edhe nëse nuk janë ata organizatorë, dalin aty. Përveç te, si do bëj një vlerësim të qytetarëve që ishin, si do i konsiderohe, si do i etiketohe, si do i përshkruaj ata? Cilave shtresa u përkisnin sfondeve, backgroundeve sociale? Nuk e dini se më dëgjove pyetjen. A kemi rezervën apo? Kemi një vështirësi të vogël teknike, atëherë njëta pyetje për Fiona në fakt që ishte në terren, si do na e përshkruaje plas terrenin, panoramën që ti kishe përballë përveç atyre që flisnin dhe artikulonin? Shiko, aty ishin njerëz jo vetëm të grup moshave të ndryshme, se me të drejtë dhe ju e drejtoni këtë pyetje, unë më herët përmenda, kanë qenë të rinj, të moshuar për të gjitha grup moshat, por kanë qenë njerëz edhe të profesioneve të ndryshme. Kemi parë që nga profesionet si gazetar, të cilët kanë shkuar krasnesh që ishim aty për të bërë detyrën tonë, kemi protestuar dhe kanë protestuar dhe gazetar të tjerë jashtë orarit të punës, pra si qytetar të thjesht, ka pasur aktor të minjohur, të cilët edhe kanë marrë fjallën dhe ne kemi parë, ka pasur avokat aty të pranishëm, kanë qënë edhe qytetar të thjesht, edhe pensionist, pra ka qënë gjitho kategori, grup moshe dhe profesioni aty në atë protest. Po ashtu ka pasur edhe prani të personave të cilët janë jo vetëm nga krye qyteti, kanë ardhur edhe nga qytetet të tjera, kështu që mund themi ka qënë një protest të gjithë përfshirëse, që e përfshin jo vetëm kryeqytetin pavarësisht se zhvillohet në Tiranë, po përfshin të gjitha kategoritë nga të gjitha qytetet. Megjithatë pritet që të ketë edhe pjesëmarrje tjetër më të lartë edhe me ardhjen e studentëve. Kjo është theksuar jo vetëm në protestën për rritjen e çmimeve, po edhe në protestën kundër vaksinimit të detyrueshëm. Me ardhjen e studentëve nga rrethet pritet që të ketë po ashtu edhe pjesëmarrje tjetër më të lartë. Fiona, unë në fakt kisha një pyetje për zonjën Çausha, e nuk është ndërkohë, apo është, më dëgjoni? Okay. Jo, atëre, pyetja ime është, duke qënë se është një proces e cila nuk ka një organizim politik ose një kupol politike, është një protest e organizuar nga individ të ndryshëm të cilët grumbullojnë rreth tyre persona, publik, njerëz, se edhe ata të irrituar shprehin problematikën e tyre. A keni menduar ndonjëherë që të shkoni, të trokisni zotit Rama në derë në një intervistë fundit televizive, ai tha që unë i mirpres ata, unë nuk e di pse nuk më vinë të më trokasin në derë, ndërkohë që ai edhe ju zgjidhi një problem herën e fundit me çështjen e pagesave të energjisë. Do të vazhdoni në këtë formë, pra ka në një lloj, le të themi, agjende qoftë edhe të aty për atyshme, të mënyrës se si do të procedohet me këtë protest? Momentalisht jemi vetëm të dedikuar që t'i vazhdojmë protestat. Sepse thash ne e kemi mbajtur protest pa organizim që t'japim një mesazh më të gjerë. Të gjitha ato teoritë konspirative që përmendi Flavio, mbase rezartës nuk i bëjmë përshtypje, por ndoshta një qytetarit thjesht mund t'i bëjmë përshtypje, mund t'ket dyshimet e veta dhe ne nuk duam që kjo t'a pengoj atë që të reagoj. Dhe si që përmendi edhe kolegja, ka patur qytetarë nga të profileve nga më të ndryshme, sepse në një grad apo në një tjetër, të gjithë preken, dhe të gjithë preken në mënyrë direkte. Shqiptarët janë nga rroga në rrogë, nga pensionin pension, bëjmë ato kalkulimet tona të përmuajshme që të mbërrim të rroga tjetër. Rezarta, një moment të lutem, zoti Rama në intervistë televizive tha pse nuk vinë të diskutojnë, nuk kanë pse dalin në protest. Një problem ju a zgjidhi. Ju keni qëllim të bëni protest apo të zgjidhni çështjet? Do të thonë, jo, ne kemi për qëllim që të zgjidhet problemi. Ne duam uljen e çmimeve. Nuk mund të parashikoni një lloj ekipi që të diskutojë me zotin Rama në lidhje me këtë gjë?
Besoj se është një mundësi. Besoj se është një mundësi. Është e hapur patjetër. Unë besoj se ai është një lloj kurthi që e ngrë Zoti Rama. Ka ndodhur disa herë në fakt. Po në një farë mënyrë që shkon, unë jam i gatshëm për të biseduar, por nuk vjen askush te ne. Ne jemi në shesh, a ka ftesë më të hapur se aq? Ai ju përgjigj kërkesës suaj për çmimet e energjisë elektrike, okay? Kërkesave më të rëndësishme. Ne kemi edhe kërkesa për të bërë publike dhe transparente bilancet e OSHE-s. Ka edhe kërkesa tjera për transparent se çfarë ka ndodhur në sektorin energjetik dhe se çfarë po ndodh. Ka edhe çasje për te kemi ulje së taksave. Një çasje tjetër që unë kam hedhur dje është që Kryeministri mund të ngrë nivelin e të ardhurave. Dini që nga viti 2013 dhe deri më sot nuk ka rritje të ardhurash në vend pas 8 vjetësh. Ky është fakt. Kjo është statistik. Ndërkohë që çmimet janë rritur dhe tani po na premtohen që do rriten në mënyrë marramendse, po ne mbajmë edhe kostot e korrupsionit, po ne mbajmë edhe kostot e mungesës drejtësisë, po ne mbajmë edhe kostot e PPP-ve, po ne mbajmë edhe kostot e favorizimit të miqve të oligarkëve. Të gjitha këto kosto, ne mbajmë kostot e keqë arsimimit, ne mbajmë kosto po, nga më të... Qështja është, Rezarta, a ju a djeg... Rezarta, a ju a djeg kauzën e protestës dhe e shpërbën atë Rama duke bërë një deklaracija jo ku thotë që nuk do të preket çmimi energjisë elektrike, pra djeg protestën ndërkohë që vjedhja vazhdonë? Jo, kjo ishte, çmimi energjisë ishte vetëm një nga, sigurisht që nuk e zgjidh problemin, sepse rritja e çmimit të energjisë për bizneset do të jetë prapë një faturë që do ta paguajnë qytetarët. Nuk e ka zgjidhur problemin. Mbase bën ato lojërat e veta që ta heq vëmendjen dhe për publiku që mund të mos jetë i pavëmendshëm apo mund të jetë akoma me shpresë, mban shpresë nga qeveria, mendon se e ka zgjidhur problemin. Nuk e ka zgjidhur problemin. Të gjitha kostot e biznesit janë kostot që rëndojnë direkt në xhepin ton. Nuk i mban biznesi kostot, i mban klienti. Kaq është e qartë. Pastaj, fakti që qeveria ka premtuar ndihmë për shtresat në nevojë, un jam person i cili kam persona në familje që janë me aftësi të kufizuar dhe ato marrin 100 mijë lekë për të përballuar gjitha kostot e jetesës. 100 mijë lekë, ky është maksimumi që jep për pjesën më të madhe të shtresave në nevojë, personat që nuk kanë aftësi për të punuar. Ta me 100 mijë lekë duhet përballojnë gjithë jetën e tyre. Edhe pensionistët nuk janë më mirë se kaq. Çfarë ndihme ekonomike mund të mbështet? Për çfarë ndihme ekonomike mund të mbështetesh te kryeministri vetëm për pjesën e energjisë? Nuk është zgjidhja. Pavarësisht ajo ishte një pikë që ne e kërkuam dhe na erdhi mirë që pati një parë reagimi dhe kuptojmë që pati një impakt kjo protest, sepse kryeministri formalisht apo sinqerisht nga ana e tij pati një reagim. U detyrua të jap një shpjegim dhe u detyrua të marrë një masë. Kam përshtypjen se kjo është të thrasësh fitore pak më herët se ç'duhet. Rezarta, megjithatë, Fiona do doja. Jam dakord, unë nuk më pëlqen të thrasësh fitore para kohe, thash kjo është thjesht një reagim. A formalisht, a është sinqerisht do ta shikojmë. Unë dyshu se jam gjithë. Historia ka treguar që jo. Ndërkohë, Fiona, do doja të bëja të kishim një vlerësim nga ana jote në lidhje me kërkesat e shprehura nga protestuesit. A janë ato të strukturuara, të qarta, të realizueshme, a është një mbledh shoqëror apo ka gjëra që të bëjnë të ngresh pikpyetjen në raport me protestën edhe mënyrën se si ajo ushtrohet klas? Shikon, në thel protestuesit kanë parashtruar disa kërkesa, të cilat konsistojnë në uljen e TVSH-s për ushqimet e shportës, po ashtu edhe heqjen e taksës së qarkullimit rrugor dhe heqjen e akcizës për karburante. Do me thënë, këto janë kërkesat kryesore që kanë parashtruar protestuesit, përshka se kur flasin vazhdimisht përsërisin vetëm uljen e çmimeve, po ashtu e i përsërisin edhe këto kërkesa. Pra, nga pikpamja strukturore, sipas tyre janë të rregullta këto kërkesa, e megjithatë janë kërkesa të cilat në fakt janë dëgjuar jo vetëm nga protestues, por edhe nga qytetarë të thjeshtë. Kemi pasur rastin të diskutojmë kryesisht edhe me të tjera shtresa të prekura, siç janë taksistët, siç janë ato të transportit urban, edhe ndërurban, të cilët preken drejt për drejt nga aktualisht nga rritja e çmimit të karburanteve, të cilët
cilët po ashtu kërkojnë edhe uljen e taksës së qarkullimit rrugor dhe të heqjen e akcizës karburanteve. Kështu që janë kërkesat të cilat bëhen nga çdo kategori, nga çdo biznes, qoftë ky i vogël apo i madh, që preket drejt për drejt nga rritja e energjisë elektrike apo e karburanteve, si dhe ulja e TVSH-s për sa i përket produkteve të shportës, të cilat janë rritur ndjeshëm dhe duket se një pjesë të konsiderueshme e Z edhe TVSH-ja në pagesën e këtyre produkteve. Kështu që protesta është përqendruar në këto kërkesa kryesore, se sa do të realizohen ato, pastaj mbetën për të parë. Por unë kam një pyetje, në fakt nuk bëhet fjalë vetëm për protestën e ditës së djeshme edhe të 2-3 ditëve më parë, por ka edhe një protestë tjetër që organizohet që prej 4-5 javësh, ajo e ditës së shtunë në fakt, e atyre që kërkojnë heqjen e detyrueshmërisë për vaksinimin e të rinjve. Unë kam një pyetje, a është e njëjta prezencë mediatike në këto dy protesta? Kam përshtypjen që ai grup deklaron që nuk kemi të njëjtën prezencë mediatike, ndërkohë që në protestën e djeshme ishin pothuajse të gjitha mediat. Doja mendimin tënd, të lutem, nëse ke marrë pjesë te protesta tjetër. Në fakt nuk ka prezencë mediatike të njëjtë, pasi në protestën për rritjen e çmimeve vjet re një prezencë më e madhe e mediave, ndërkohë që në protestën e ditës së shtunë vjet re një prezencë më e vogël. Sigurisht syri televizion është gjithmonë aty për të gjitha protestat që zhvillohen, duke i transmetuar realisht se çfarë ndodh aty, por gjithsesi në protestën për kundër vaksinimit të detyrueshëm për të rinj, për studentët, për gjithë popullatën, sigurisht vjen të re një prezencë mediatike shumë e ulët, dhe ajo çka kemi arritur të konstatojmë është se janë kryesisht ato media të cilat operojnë nëpërmjet rrjeteve sociale apo faqet të Instagramit, të cilët kanë shumë djegës, që janë më shumë të pranishëm aty për të transmetuar se çfarë ndodh. Pra janë më të shumta në numër këto media që operojnë online sesa media të cilat vinë realisht aty dhe janë me kamerë, ashtu siç duhet për të transmetuar në televizion. Po ashtu, sa i përket pjesëmarrjes së qytetarëve, duhet thënë se edhe në protestën kundër vaksinimit të detyrueshëm ka një pjesëmarrje të konsiderueshme, megjithatë vjet re se janë kryesisht të rinj, dhe në fakt nga ajo çka kemi konstatuar edhe ditën e djeshme kur ka filluar java e hapur e vaksinimit masiv, që është përkatësisht nga data 11 deri më 17 ka pasur një prezencë shumë të ulët të studentëve, jo vetëm në Universitetet e Tiranës, por edhe në ato të rrethave të tjera. Ishte një prezencë shumë e ulët e studentëve të cilët janë paraqitur për të vaksinuar. Kështu që edhe protesta bëhet ditëve të shtuna bëhet pikërisht për këtë arsye. E fundit të Rezarta do të vazhdoj, si është agenda e protestës për çmimin për bukën e gojës? Po, deri tani jemi të gjithë në një mendim që do të vazhdojmë. Madje po mendojmë që të fillojmë me organizimin, që të ketë pak të një koordinim më të mirë mes nesh. Jo, në mos jo një organizimi i qëndërzuar, të pak të një koordinim më i mirë mes nesh. Por që do të vazhdojmë, jemi shumë të vendosur që të vazhdojmë dhe të mbajmë të njëjtin ritëm dhe të mbajmë edhe të njëjtin ton. Në qoftë se nuk ka prezencë, për arsye nga më të ndryshme, dje ishte çështja e motit, paktën të ketë një jehon të ngjashme. Ne ditën e djeshme menduam që do ta kompensonte mirë mungesën e një pjesë të qytetarëve që ishin herën e parë dhe nuk ishin për shkak të motit. Ideja e veglave të kuzhinës, e cila ka një kuptim të dyfish, nga njëra anë edhe ndihmojnë pak me treshen e vëmendjes, dhe nga ana tjetër simbolizojnë edhe pjatën bosh. Ju faleminderit shumë të dyave. Faleminderit shumë, ditë e punë të mbarë të dyave.